Festat e nëntorit po afrohen dhe pranë agjensive turistike, numri atyre që prenotojnë është shumë i ulët. Sipas operatorëve turistik, është viti i dytë radhazi që nuk ka kërkesa për të festuar festat kombëtare jashtë vendit. Edhe ato pak rezervime që janë nuk arrin të formojnë një grup të plot për turizmin ditor brenda vendit. Faktori kryesor mbetet pandemia, ku rritja e numrit të infektuarve dhe ndalimi i grumbullimit të njerëzve ka dhënë efektet e veta. Është pothuajse viti i dytë radhazi që festat e nëntorit nuk kanë rezervime. Pandemia është një nga arsyet për faktin që grupimet e mëdhaja nuk lejohen dhe frika i step më tepër njerëzit. Kemi patur një fluks klientësh, por që janë të shpërndarë në disa nga qytetet e Shqipërisë, si Shkodra, Gjirokastra, Berati, por që akoma nuk kemi një grup të konfirmuar për ta realizuar si udhëtim. Më e preferuar ka qenë Stambolli, por që nuk e mundsojmë dot nga Korça, bëhet me nisje nga Tirana. Ndërsa qytetarët korçar nuk kanë interes për të festuar jashtë, e kundërta ndodh me turistët nga qytetet e tjera të Shqipërisë, të cilët zgjedhin Korçën për festat e 28-29 nëntorit. Nga një pjesë e mirë e oteleve dhe bujtinave, të cilët kemi kontaktuar, shprehen se për këto dy data ambientet e tyre janë të rezervuara.